Adhurues të basketbollit në Art Motion, adresën numër 1 të sportit në Shqiptari, prej ku do qeni duke na shiku në këtë çaste, Kosovë, Shqipëri, trojet tona etnike, Evropa apo Amerikë. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në ndeshjen e tretë të serisë gjysmë finale, Bora Bashkimi, direkt nga palestra Sezai Surroi. Bashkimi Bora, rezultati aktual 1-1 në seri. Po e shofim Wooten, Anderson, Bunjaku, Shorter dhe Zeqiri. Është startuese e Bashkimit. E në anën tjetër për Borën do të startojnë Hunter Jewell, Dingle, Hot dhe natyrisht vllau tjetër Zeqiri Jetmiri për herë të shtatë si vje Kenny Wooten për top. Wooten luan i fundit me top. Alexander depërton në brendi, tenton për 2 pikë dhe sonte, cili në ndeshjen e parë ishte fenomenal këtu. Jetë mirë, ufa, ja të rana atje Wooteni, tenton 3 pikë, mbrojtje fenomenale, Dingle i krijon vetës hapësirë dhe vjen dorë, bën pressing. Amin Hoti me tentim, edhe treshën e 2 tresh të 0. Seri në start, Shannon Shorter, që në start. Ufa, çfarë Shorteri, qysh e vjedh topin, Meriton Ismani për Lejson Zeqirin, depërton edhe pikën e 5 e realizon. 3 minuta heshtën, edhe tani për 20 Lejson Zeqiri me Ronukajn. Sa bukur Lejsoni për Dequan Lake-un, i haruar Lake. Dhe më meritori heroi duelit. Për mrekullia atje, fantastik është tandemi Jules dhe Ukaj. Jules asiston, Ukaj për mrekulli nga vija fundore. Fenomenal në mbrojtje është Dequan Lake. Lake dhe Jules. Bi Lake-un, këtu spati Lake. Jules, pick and roll. Uso, bukur! Çfarë asistimi për herë të dy Jules. Prapa kokës atje, hopala, dhe Ronukaj. Te Shorteri përfundon, Shorter depërton dhe rezultat ulët në post të ulët, nuk ja pasojnë, e tani po, dhe sa lehtë, sa elegant, shkëputët dhe ashtu me lehtësi veç e lëshon topin që me një ngulitje. Por e Bashkimit, por mrekulli, depërton në thellësi. Këta dy ishin shumë cool njëri me tjetrin. Kjan Anderson, tento dhe sekonda deri në fund Ismaili, më fani Lejsoni për Valon Bunjakun, i cili bombardon nga këndi Valonit. Dingle luan 1 me 1 atje me Valonin, i cili e pengon, por Dingle në 7 pikëve, 49 me 42. Oh! Oh! Çfarë treshe! Pa! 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 Këto një teme se kom pa! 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 Kjo ke edhe ma e qartë se Dardan Kapiti. Edhe një herë, këshyrni! Pa! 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 Çfarë tre pikëshi adhurues të basketbollit? I jashtëzakonshëm top. Riley. Sa bukur atje, çfarë slallomi. E çon në pazar për speca, Dinglin në anën tjetër kalon dhe realizon për 53 me 48. Çfarë aksione? Çfarë? Ndihmon atje Jetmiri, mirë, po në thellësi i vetmuar mbetët Kenny Wooteni. Realizon dhe rezultatin e ngrit në 55 me 50 faulli Alex Hunterit. Nuk e shënon kundër sulmin shpejt atje Shannon Shorter. Dhe tani Bashkimi po e bën ate që e bën gjatë tërë kampionatit kundër Borës kur dominon. Riley dhe Hunter, mbrojtje e mirë e Hunterit tani. Riley nga një pozitë e vështirë në lojë. Atje Ukaj e Sherez Mehmetin të vetmuar në kënd. Zeqirin përballë Zeqirit, Lejsoni kundër Jetmirit dhe vjen Kjan Anderson. Në lojë po e shini, Bunjaku i krijon vetës hapësinë. Dingle vjen me treshe tani edhe Jordan Dingle. Por Nero mbetet i vetmuar, tenton për 3 pikë, nuk realizon, por Kenny Wooten për mrekulli atje. vendoset për... U zëvendësuan. Dhe vjen treshja e Valo Bunjakut për 75-64 këtë Tyler Chizit. Ndërsa tash vjen edhe treshja e Muhamed Alia deri në fund Chiz. Edhe një herë me treshen bën presion, por e thyen këtë zonë pa asnjë problem lojtari. Kemi presingun në lojtarin me top, Jordan Dingle vjen me treshe e shkëputet. Kenny Wooten dhe shumë lehtë e merr topin. Dhe tani sëri dhe avantazhin prej 2-1. Edhe një top i vjedhur dhe me këtë top të vjedhur. Nejson Zeqiri në asistim. Bashkimi kalon në epërsi prej 2-1 në seri. Përshëndetën edhe Kashqellan dhe Jovovici. Ibrahimi me Gjeqajn. Trajnerët, drejtorët Qëndrim Biraj dhe Besim Bra, natyrisht dy ish rivalët edhe në kohën kur njëri ka luajtur për Trepçën dhe Bashkimin, një përshëndetje Lejkut me Brek Junior, pa dyshim me 23 pikë të realizuara, Shannon Shorter kryesori, 15 pikë nën kërcime Kenny Wooten.